Në këtë pjesë të tretë flasim sërish për shëndetin, për mjekësinë, jo për Covidin detyrimisht, po flasim për çuditëra që ndodhin në këtë vendin tonë të çuditshëm. Ka pasur vitet e fundit debate të mëdha në lidhje me akreditimin e mjekëve, me vlerësimin e mjekëve, një gjë që ndoshta mund krahasohet me atë që po ndodh me gjyqtarët dhe me prokurorët, por që ka rezervuar surpriza dhe çuditëra më të mëdha se sa ato që kemi mësuar të shohim nga reforma e sistemit të drejtësisë. Kemi dëgjuar për mjek që me gjithë përvojën e gjatë, me gjithë se janë të botuar në revista prestigjose, jashtë vendit të ftuar të prezantojnë studimet e tyre në për konferenca dhe kongrese ndërkombëtare, në Shqipëri rrezikojnë vendin e punës. I tillë është rasti i doktorit Apostol Vaso, i shquar me shumë përvojë, por që ka pasur një konflikt me institucionet shqiptare të akreditimit. Për këtë arsye unë kam thirrur sot për të treguar përvojën e tij dhe për të folur për të ndarë me të mendime mbi situatën e sistemit shëndetësor në Shqipëri. Doktor Vaso, mirë se vjen, faleminderit. Mirë mbrëma, faleminderit. Shpati rilindja me ty që donte të fikte nga puna? Jo, se kishte rilindja. Se kishte rilindja? E ka sistemi shëndetësor. Nuk e ka rilindja, domethënë ka kokë. Domethënë unë besoj që këto janë kjo ka të bëjë me mentalitetin tonë se sa me... Pak më fort, lutem se unë jam larg. Besoj kjo ka të bëjë me unë. Besoj se kjo ka të bëjë me mentalitetin tonë se sa me këndvështrimin partijak. Sepse dhe partit në fakt ndërtojnë si pas mentalitetin tonë. Po, kjo ka nisur, kam përshtypjen që në 2014 ose 2013 në kohën kur ish ministri Beqja kërkonte të merrte në provim mjekët me radhë. Mjeku i shquar Beqja, Ilir Beqja, me një përvojë të gjatë si mjek dhe si akademik, si shkencëtar i mjekësisë, do të merrte në provim të gjithë mjekët. Nuk e di, do të ndërtonte një komision. Do shta ti nuk i mjaftonte, nuk i mjaftonte, le të themi sistemi i deri atërshëm, ose dhe i deri tanishëm, i vlerësimit të mjekëve, do punës. Sa vjetë përvojë keni ju si mjek? Unë nuk e mbaj mend. Unë kam që shekullin e kaluar. Po mirë, nga shekulli i kaluar sigurisht, po duhet ta kujtoni. Kam filluar punë 1986. Jam emëruar, domethënë, flotën detare në Marinë, në Sarandë. Në 89 kam ikur në specializim për interesat në spitalit ushtarak për anestezirin në reanimacion. Kam vazhduar dhe njërë tjetër specializimin në Universitetin e Selanikut Aristotelio. Jam këthyër këtu përsëri në spitalin shtrak. Dhe atëhere, do më thënë, me ndojnë, kam këthyër në 99, do më thënë që prej 93 dhe 96, 97 isha në Selanik. Jam këthyër, kam ikur në Austri dhe pastaj, do më thënë, kam martë smurin e parë. Do më pjesa e parë ishte, do më thënë, adjustim dhe specializim. 10 specializime. Exakt. Dhe specializimi juaj e ngushtë është? Pas asaj kam bërë specializim, jam trajnuar për trajtimin e dhimbjes kronike dhe të kancerit. Pra, jeni reanimator? Jam anestezist reanimator. Anestezist? Jam trajnuar, po, jam trajnuar. Pika juaj më e fortë është trajtimi dhimbjes? Po, do me thënë, anestezia dhe reanimacioni ka degne tretari, është dhe algologia. Po. Unë bëj algologi. Do me jam anestezist reanimator, i specializuar, i mikroprofilizuar në algologi, në trajtimin e dhimbjes kronike dhe të kancerit. Dhe prej gati 25 vjetës ju ushtroni këtë detyrë në spitalin që e spitali ushtarak, ku tani që e spitali traumës? Nuk e ushtroj në spitalin ushtarak, sigurisht une ushtroj, do me thënë, ilegalisht, sepse legalisht, specialiteti algologjisë nuk është njohur ende në vendin tonë. Do me thënë, jeni i pa kualifikuar, dhe sa nuk eksiston. Jam i kualifikuar. Jo, po nuk eksiston në standartit, nuk eksiston. Jam i trajnuar jashtë me diplomë. Po jashtë, nuk në duhet. Jo, madje, jo, vetëm e diplomë, po kam certifikat si trajnjer ndërkombëtar. Nuk në duhet fare këto diplomat ndërkombëtare, ne kemi ligjet tona, kemi rregullat tona. Dhe unë pandaj kam hedhur poshtë ligjet tuaja. Po gjithsesi keni 25 vjet që ushtroni këtë profesion në mënyrë ilegale. Domethënë jeni për burg. Po, që në 2004, jo, saktësisht dhimbje, tamam dhimbje kanë filluar 2004 dhe sa është ai 20 vjet.
20 vjet po legal. Ndërkohë keni bërë një studim që ka pasur jashtëzakonisht shumë publikime dhe ricitime në botë. Unë kam një listë citimesh për para meje që fletë për 216 citime në botime shkencore të huaja, ku citohet studimin juaj për dhimbjen e, mundon tani ta themun shqip, të sistemit nervor periferik të gjymtyrës fantazm. E thash mirë në shqip? Është dhimbja e gjymtyrës fantazm, dhimbja e gjymtyrës së munguar, ose dhimbja fantom. Po fantazm, fantom është... Po fantom, sepse don dhëm këmba që mungon. Ajo që nuk është. Dhe ideja për këtë studim ju ka ardhur nga praktika, besoj? Jo, ideja është... Ideja nuk është tim, ja. Ideja është e një studiusi i cili është... Shiko, është pasusi i ati njeriu që quhet Patrick Wall, i cili, do me thënë, ka hedhur iden e këndvështrimit biopsikosocial të mjekësis, ose nobelistit i cili, do me thënë, ka gjetur, ose ka teorin e kontrolit të portave të kontrolit të dhimbjes. Do me thënë, presupozoj deri atëhere, deri para disa vitesh, që në qofë se unë prek dorën time, në fakt, nervi e për cilë si prekje. Në qofë se unë e shtoj stimulin, nervi e për cilë si dhimbje. Dhe që fa ndodhë? Presupozohet që kur unë e prek shtu dorën, atere, aty në palcin e kurizit është një derë. Dhe ajo dera konsiderohet e mbyllur. Kur unë i bje më shumë, ajo dera habe, dhe kjo që e porta e kontrolit të dhimbjes. Kjo ka qenë teoria për të cilin ata janë lëruar me Nobel. Kjo pun ka ndodhur në vitin 1964. Autori ose njeriu i cili më nxiti për këtë pun, është direkt nxënësi i Patrick Wallit, i cili quhet Marshall Devor, dhe që prej asaj kohë ne jemi partner, jemi, le të themi, shkojnë gjithmonë një biolog me një mjek klinicist, të cilët bëjnë çiftin që bëjnë studimin për një çështje të caktuar. Kështu që idenë më ka dhënë Marshall Devor në vitin 2007, dhe studimi ka filluar në 2008 dhe ka përfunduar në 2012, në 2014 është botuar artikulli në revistën Pain. Dhe në këto 10 vjet artikulli është cituar sipas listës që un kam, pas të paktën 216 herë në botime të tjera. Po, kur flas shikoj tani. Studimi ka një të dhënë të veçantë, të jashtëzakonshme. Sepse të gjithë ne kush është Thelbi, pse është kaq i cituar ose pse është Matrix, pse është, domethënë kushdo që mund të shkruajë për dhimbje neuropatike duhet patjetër kudo në revistat e mëdha duhet që ta citoj të, sepse është marrë një dhënë e veçantë. Do me thënë, deri më para kësaj kohë, konsideroj që dhimbja përpunoj në kokë. Ideja tonë ishte kjo, ishte prera farmakologike e palcës së kurizit, hidhni milaqë aty, kështu që presupozohet e prerë pjesa poshtë që ne studiojmë, dhe në këtë kuptim ne më njanuam truri nga studimi. Dhe ne gjetëm vëndin ku le të themi, iniciohet kjo dhimbje e këti fenomenit të çuditshëm që quhet dhimbje fantom. Dhe prej ati momenti, do më pa tjetër ajo ka bërë përshtypje që në rastin e 4, do më thënë, që ku se jam bërë bi 30 raste, që prej rastit e 4, do më thënë, me qënë se aji është një studius shumë i spikatur në arenën botërore të neuroshkencës, normal, a i e përcolit e kë studius të tjerë të cilët u bën kurioz dhe prej asaj kohë gjatë kohës që unë e zhvilloja studimin i këtu, kanë ardhë do më dhe shumë personalitete për ta vrojtuar se ishte një gje pabesushme, ishte një edhën inverse, dhe të themi ishte inverse. Dhe artikullin në fakt i botuar është origina periferike e dhimbjes fantom. Me njerë me botimin e artikullit tonë, në fakt ka dalë një komentar nga Universiteti John Hopkins, i cili thot, paka shumë të publikun një nga universitetet më prestigjose në botë, më autoritare, për saj përket shkencave mjekësore. Në fakt, gjitha universitetet e mëdhaja nuk janë shprehur njëherë, dyherë. Do më dhe janë shprehur, madje tani, do në kongresi si vjetëm,
Kongresi i fundit botëror i dhimbjes, në fakt, si çështje plenare të diskutimit, kishte rezultatin, ose si me thënë, po, rezultatet të dhëna tona në... Dhe ju ishit i ftuar për të referuar, keni fjallën për kongresin në... Po, sigurisht ishit i ftuar, po, po ishit i ftuar me disa referime. Ndërkohë që ju vazhdoni të merrni ftesa dhe të referoni nga Izraeli, në Turqi, në Europën Perëndimore, kudo, Befas gjendeni i kërcënuar me vendin e punës në Shqipëri. Shiko, duhet të themi edhe një gjë. Edhe këtu, do me thënë, Akademia e Shkencave e ka vlerësuar dhe unë jam nominuar për çmimin Radovicka, do me thënë, në vitin 2017. Po. Ndërkohë që unë kam përpara syve dhe një vlerësim shumë pozitiv të institutit të shëndetit, kombëtar të shëndetit në IHJ-ja të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që e quan studimin tuaj një stimul madhor për publikimin e një raportit të rastit. Thotë që dokumenti juaj është shumë gjithëpërfshirës, shumë ekstensiv, pra i zgjeruar, por njerëzit nuk duken se fokusohen sa duhet për implikimet vërtet revolucionare të këtij studimi. Këto janë fjalë që i ka përdorur Instituti Kombëtar i Shëndetit në SBA. Do më thë shikoj, po, mund të jetë në qofë se unë kam të drejtë, po, përmbyset mjekësia. Përmbyset komplet, jo vetëm në... Përmbyset kudo. Unë prandaj, gjithmonë jam shprehur që unë dëgjoj të gjithë, edhe ata që më godasin, edhe ata që më denigrojnë, edhe ata që nuk më kuptojnë, edhe ata që më kanë mbështetur, unë i mirë kuptoj. Sigurisht sepse kjo ndodh vërtet. I mirë kuptoni sepse jeni krishter apo sepse jeni rasuje? Jo, sepse jo. Jam mbi krishterët, sepse ajo tregon që jam mbi krishterët. Në qofë se e mba mënd, par djetë diskutuam prap në një gjë. Po, ashtu është, do me thënë, shiko që farë bëhet, ka dy loj metodikash, ose dy loj këndvështrimesh. Një, ky që besojmë, do me thënë, që kjo gota që shikojmë është e vërtet, dhe një tjetër është, që ajo që ndijim, në fakt është primaria, jo ajo që shofim. Në qofë se ne ndjekim një prej metodikave, atëre, do me thënë, metodika tjetër është komplet invers. Kështu që, do me thënë, në këtë kuptim, pa tjetër, duke qenë se metodika është invers, komplet, sepse e dhëna është invers, normalisht unë i mirë pres, unë i mirë kuptoj, njerëzit të cilët, do me thënë, nuk më kuptojnë. Sepse, unë pa tjetër roj me juve, roj me metodikën tuaj, por në fakt, në anën tjetër, unë gjykoj dhe përpikem të arrit e këvërteta në përmjet metodikës tjetër. Po mirë, të kuptohet apo jo, siç duhet studimi juaj është një gjë, po që të vjetë në pikpyetje, vendi i punës më duket se diçka tjetër. Tani ju keni 10 vjetë specializime pas studimeve, keni 20 vjetë përvojë pune në spitalin e traumës dhe në klinikë private. Referoni, ju citojnë në të gjithë botën, a ma shpjegoni do të pse juve nuk i përmbushin kriteret që kërkonte komisioni? Nuk është vendosur kurrë në dyshje, do me thënë, punësimi tim. Do në gjithë kjo histori është e thjesht fare. Po çfarë ndodhte që pse juve nuk akreditoheni? Ja, po ju them unë. Herën e parë, domethënë, ju thashë nisi me Bejqen, me ato provimet i kërkonte Bejqja, domethënë dhe normalisht unë s'kam qenë asnjëherë dakord. Dhe në atë periudhë, në fakt u ristrukturua dhe agjencia kombëtare e akreditimit. Në fakt agjencia akreditimit është një lloj burse, është një strukturë shumë e rëndësishme, që ka të bëjë dhe me edukimin në vazhdim, po ndërkohë është dhe bursa për doktorat, për të parë, do më thëmë, kush është njësoj si me bursën e parave, do më thëmë, kush është paraja me e fortë. Çfarë ndodhë? Pa tjetër, mjekë të rinjë, të cilët, do më thëmë, janë në procesin e zhvillimit të tyre, pa tjetër duhet të kenë një kontakt të afërt me qendrën akreditimi, të shpijen letrat i bëjnë. Ndërsa, kur ne flasim për njerëz të cilët do më kanë të i kaluar këtë histori, dhe kur flasim për studius të cilët do më thënë janë të spikatur, do më janë të spikatur në fushën e tyre në nivel botëror, ndërkombëtar, pa tjetër, ky institucion akreditimi, ose ky institucion, le të themi, burse i mjekve, duhet ta ketë më, le të themi, më i vëmendshëm, të jetë më sensibël, për t'i kuptuar, për t'i dhënë vlerën e duhur, do më në çdo aseti që ka bënda vëndit dhe jashtë vëndit. Ai nuk e bën këtë. Do më thënë,
është një falsitet i tërë. Pse është falsitet për mua? Në fakt, ju e patë, unë artikulli është mbi 20.000 herë downloaduar dhe pa fund i lexuar. Dhe aty ka një kriter agjencia kreditimit kur t'jep ato kreditet. Domethënë ajo thot, nëse lexove një artikull, merr 0,3 kredite. Dakord? Faleminderit, pak tuse unë e pash edhe më duk një çudi e madhe. Domethënë po ndërsojm si mjek se kam lexuar libra. Se ke lexuar libra, stop. Ke 0,5, po themi artikuj është 0,3. 0,3 për artikujt, 0,35 për libra. Dakord. Nëse unë lexoj 100 libra dhe skuptoj asgjë nga ato 100 libra që kam lexuar. Po merr kredite prap. Marr kredite prap. Sigurisht merr. Domethënë unë mbetem po ai idiot që isha para se të lexoja 100 libra. A nuk e di unë atë. Por ndërkohë kam 50 kredite. Nuk e di domethënë. Ajo nuk është për të. Po ai që shkruan një studim. Ajo s'është për të peshuar. Ai institucion nuk është për të peshuar budallëi. Po mirë, si vlerësohet kjo që unë kam lexuar? Ku e di? E kam lexuar apo jo? Nuk e di. Ndoshta ata e kanë menduar kështu. Nëse ti shkon për të bërë një studim, patjetër do të lexosh artikuj. Kështu që në këtë kuadër, nëse artikulli është i botuar, patjetër artikulli tim ka 1150 autor. Po, domethënë këta janë të lexuar dhe është herë 0,3 pik. Po ndërkohë un jam downloaduar mbi 20.000 herë, pa diskutim. Dhe mund të jem lexuar lejes ka shumë tema doktoraturash bazuar mbi këtë, bazuar mbi këtë këndvështrim. Dhe këta nuk e masin këtë për shkakun që po mirë, pra, ky është një paradoks që un nuk akoma nuk arrita besoj. Është përgjithë kjo. Pra, artikulli juaj shkarkohet 20 herë nga interneti dhe lexohet nga 20.000 njerëz. Jo vetëm ta marrë një fjali. Në qofë se këta të tishtë 20.000 mjek shqiptar, se cili për i tyre duke lexuar artikullin tuaj, do kështë fituar 0,3 pik. Po, e kështë është. Dërsa ju që i lexoj në 20.000 herë, ju s'fitoj në asë një pik. Asë një pik, minus unë. Minus unë. Edhe kjo ndodhë. Po, kjo ka ndodhur. Kjo ka ndodhur. Dhe prandaj unë mendova ta bëja kështu, se kam tagrin. Do më thënë, nuk diskutohet, për shumë, unë që ditem, për shumë, leta zëm që titulari institucionit është një mjek. Tani, si mund të më kërkoj llogari muaj, për shumë, për kreditet? Se kuptoj. Sepse unë nuk krahasohem me titularin. Jo me titularin, po me titularin e... Unë e them me keqardhje. Pra ju bët potere për të hapur një debat. As me këtë nivel, se po diskutojmë, kjo nuk po diskutohet në koridoret e fakultetit mjekësisë ose në koridoret e spitalit tim. Po kjo diskutohet në koridoret e John Hopkinsit, e Harvardit, e Oxfordit, e Cambridge-it, e Heidelbergut. Do më është një çështje, do më thënë, është një nga çështje thelbësore të neuroscience-it, të neuroshkencës, për të zgjidhur. Normalisht, do më thënë, që nga 2014-a që është botuar, dhe në 2023-in, do më thënë, aja artikullin në fakt që thatë për atë Institutin e Shëndetit Amerikan, në fakt, a ishtë artikulli që promovon metodikën, teknikën time, jo më teorinë, po teknikën se si gjendet ajo. Edhe normalisht ata pas asaj më dërguan këtë letër, që gjo, ajo është teknika e vetmja e mundshme, si pas tyre që mund të japi lirimin e dhimbjes. Asnjë teknik tjetër. Dhe unë pardje isha prapë në diskutime me disa kolegë të mi, do më dhënë që si bëhet. Bëhet me fluoroskop, ose bëhet me skaner. Unë e bëj me skaner. Nuk ka rëndësi kjo. Ajo që ka rëndësi është kjo, që kjo në fakt është një gjë që nuk diskutohet në këto koridore. Në këtë kuptim, këtu nuk ka, le të themi, nuk ka të drejtën të më kërkoj llogari as kryetari Akademisë së Shkencave, as... Ai jo, ai s'ka asnjë studim. As autoriteti më i lartë akademik i mjekësisë, që është rektori i universitetit ose dekan i universitetit. Sepse ata nuk e kanë këtë nivel botimi. Normalisht unë jetën e përditshme mund të jem top-topi. Tani ju më thatë që kjo nuk është punë e rilindjes, megjithëse datat përkojnë, sepse fillon në datën në vitin 2014. E pare punës unë s'kam dëgjuar, unë nuk e kam vrarë mendjen ndonjëherë. As për PD, as për rilindje. Unë i shikoj njerëzit si njerëz. Jo, këtë e kuptoj unë, edhe e besoj. Do unë i shikoj si njerëz. Po merret rilindja me ne, nuk ka nevojë të merremi ne me rilindjen. Nuk e di, domethënë sinqerisht. Sa mjek e larguar nga Shqipëria? Që kur ka ardhur kjo qeverin pushtet? Shiko, unë nuk kam larguar. E di. Do unë kam pas shanse... Edhe do t'ju pyes edhe pse, po. Unë kam pas shanse, do më është propozuar të shkoj. Në atë moment dhe të shkoj në Heidelberg. Nuk më ka përqyre. Unë kam qenë Amerikë.
dhe më kanë thënë pse s'qëndrove. Kam ajt prap pse s'qëndrove. Jo, mua s'më ka pëlqyer kjo punë. Unë dua të flas shqip, vëlla. Unë dua të flas shqip me të smurin. Do kjo është ai, unë dua jo vetëm të flas shqip, po të ndihem shqip. Unë dua, domethënë, sepse në kohën time unë vendosa të marr anestezin sepse doja të isha reanimacion, të isha sa më i vlefshëm për njerëzit e mi, domethënë, kështu që unë si ndaj mendimin tim, sepse unë jam si Gjasulua, po ta themi. Jam stili vjetër. Tani të tjerë, domethënë, unë e shikoj edhe në përditshmëri për shembull. Çfarë ndodh për shembull, më pyetë ti mua pse nuk merr titullin? Po unë se kam vrarë mendje ndonjëherë titull, për titullin, no? Sepse po të mbledhësh letrat bën 3-4 tituj. Por unë shikoj që në jetën e përditshme ka njerëz të cilët domethënë i atribohen, do i fiksojnë këtyre gjërave. Çfarë bën? Ata janë të fiksuar për të kapur letrat dhe për të marrë ato titujt. Dhe normalisht pastaj për të thënë që janë më të mirë se unë, ose se më të mirë se një tjetër i cili domethënë ka bërë punën e tij me devotshmëri, me përgjegjshmëri, me profesionalizëm. Por nuk mendoni se ka një strategji për të nxirr jetën pikërisht mjekëve më të zot nga ky vend për t'i larguar? Kam parasysh për shembull atë që ndodhi me doktor Priftin. Doli kryeministri dhe tha ai do ai ka vendin burg, skaloi 2 orë arrestoi prokuroria, sajuan një dosje skandaloze që sot eksa ditë është skandaloze dhe vazhdojnë ta mbajnë varur. Po mjek të tjerë kanë psuar presionet e tjera. Prifti prap ngjeret mjek i mirë, do me ngjeret. Ai ngjeret mjek i shkëlqyer edhe krenaria e mjekësisë dhe shkencës mjekësore shqiptare. Çfarë ndryshuan ata? Nuk ndryshuan asgjë. Domethënë ata do ikin, të gjithë do vdesin, po prifti do ngjeret për atë që ka bër. Ata do ngjeren për atë që doin të bënin priftit, kaq e thjeshtë, se gjë tjetër në jetën e tyre s'kan bër. Po mund të ka Shqipëria një ditë. Ja, ju pas keni vendosur të mos largoni, pavarësisht se çfarë ju bën. Edhe një herë mua më kanë. Po shumë mjek të tjerë janë larguar. Domethënë, e din ata që më kanë pyetur, duke përfshirë dhe ministra, pse sigurin jashtë shtetit? Po pse të jiu jashtë shtetit? Ata kanë bërë dhe ministra këtë pyetje. Po, po disa jo një. Domethënë Gozhdan Kapuç. Po pse sigurin? Jo, pse sigurin? Se po ti vesh është më mirë. Po jo, domethënë unë para punës kam ç'a bëj këtu. Ata që s'kan ç'a bëjnë mund të ikin, e kupton, të mësojnë ndonjë gjë. Po unë kam gjetur atë folën time, atë motivin tim, edhe kështu që domethënë jam në rregull, me thënë drejtë. Më pëlqen mua kjo histori. Më pëlqen dhe historia që më cysin. Infeksionet edhe smundit pulmonare nuk janë fusha juaj, por unë prap duhet ju pyes si mjek. Kaluam 3 vjet pandemi, thuhet që mund të rikthehet prap këtë vit, jetë viti i 4-t, pandemia e Covidit. Po, mishë të vi. Mishë të vi. Do presim krah hapur. Po si që vjen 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 këto gjëra, kupton çka ka? Dakor, a ka qenë shkenca në presionin e politikës sipas mendimit tuaj në këto 3 vjet në Shqipëri dhe në botë? Po si është politikë, po nuk është në, kjo është në presionin e interesave, jo të politikës. Sepse këtu është, domethënë, përfshirë dhe politika është në presionin e interesave, pastaj rrjedhi mish dhe mjekësia është. Kur thoni interesa keni parasysh kompanitë mëdha farmaceutike. Çdo lloj gjëje do. Po, dua të them këtë që unë kam jo, mjekësia sot është njësoj si fizika në fillim të shekullit kaluar. Është në krizë. Në krizë të madhe. Pse ishte në krizë fizika në shekullin e kaluar? Atëherë që shpërtheu pastaj që doli kuanti. Se s'kishin mbaruar, apo s'kishin. Kur doli kuanti, pastaj shpërtheu dhe u bë fizika teorike. Po deri pa thënë atë që tha domethënë Einsteini, ka qenë në krizë. E njëjta gjë është me mjekësinë. Mendova se do ishit në një paralele me grupin e Oppenheimerit dhe bombën atomike që kishte presion politik. Ajo ishte më vonë. Por ama ajo ka nisur me teorinë e Einsteinit, me teorinë e kuantit, apo të Bohrit aty që plasi pastaj. Po deri aty ishte me fizikën klasike dhe s'kishin çfarë thoshin më. Edhe mjekësia dhe farmaceutika, sidomos është në këtë fazë. Domethënë nga bisedat tona më kujtoi që më keni thënë në një rast që qysh në momentin që mjekut i lejohet të sponsorizohet nga një kompani farmaceutike për të marrë pjesë në një kongres apo në një konferencë shkencore, ka filluar korrupsioni. Kjo është shqiptare, domethënë. Jo, jo, nuk themu që është shqiptare, jo, gjithë botën. Ti po të shkosh në një kongres, në një kongreset sot janë bërë market ashtu panaire. Panaire për nxjerr para, domethënë, kupton? Aty mund të ketë edhe mbi 8000, 9000, 10000 prezantime. Domethënë, në 100% të rasteve ato janë të gjitha të sponsorizuar. Nuk diskutohet që sponsorizimi është shumë i rëndësishëm. Problemi është, domethënë, kur ajo të sponsorizohet gjërat ku ne kemi për të gjetur një diçka të re.
A duhen marr masa që të kufizohet ndikimi i kompanive të mëdha farmaceutike? O, ajo është politik. Ajo është një gjetë të cilës më takon mua, shumë lartë ajo. Do në kur flasim për shumë, kur flasim për Johnson, e Johnson e ka 2 trilion dolar buxhetin, dhe qaj qatë themun që ajo futet në zyrën e presidentit Amerikës. Në cilat gjutë ku e lexoni? Anglisht. Okej, do duhet të... Ti u rekomandoja një lexim, po është nuk e kam në anglisht. Po mund t'ua them me dy fjalë sa për t'u bërë kurioz që të më nxisni mua që ta përkthej. Është historia e një mjeku pak vjet pas gripit spanjoll, i cili kërkon të dalë pension në një qytet të madh, ta lërë provincën, dhe ja shet klientelën, njëri që pretendon që është mjek, por nuk ka kur farë kualifikimi, dhe ai shkon, bën qysh ditën e parë pazar me farmacistin. I thot nëse ti e 10 fishon xhiron, do më japësh mua 20% apo jo, dhe i mbush mendet gjithë banorëve të fshatit se janë të smur. Po. Po. A jemi në këtë rrezik sot? Ka zëra që thonë që mjekësia sot është kthyer, është komplet ashtu. Është në industri. Është komplet, po shikosh, do të mos shko tutje, do të shiko pensionistët. S'ka pensionistë që nuk merr ilaçe. Pra që mjekësia sot nuk merret me shkakun, po merret vetëm me trajtimin e simptomave. Dhe simptomat trajtohen thjesht me... Sot sekreti janë sëmundjet kronike, pra dhe mbjedhimja kronike, sëmundjet kronike. A ty dhe leku. Dhe më thënë, ju mund bëjnë një milioner për të shkoni jashtë. A... Duke trajtuar dhimbjen. He will be within the money, ishte njëri. Më thënë, shte dikush në Amerikush. Dhe më thënë, kur ju takoni, ishte bindur, ju kështë para shumë. Po, dhimbja ka shumë para. Ka shumë para. Sepse ka shumë device. Ka shumë para. Ata që janë mjek dhimbje jashtë, do më kanë bëjë shumë parë. Me gjitha të ju keni vendosur të jetoni në Shqipëri? Jo, të kam vendosur, këtu më karën fati. Unë sëtëroj fati. Jo, jo, mirë, fati do të gjithë lindit këtu, po jo që të vdisnit këtu, se e keni zgjedhur ju që të jetoni dhe të vdisnit këtu. Apo kam në i lidhje tjetër më të fort? Jo, lidhja me vëndin tim, është zgjedhje. Qëfar do të thonit mjek vetrin që nisin sot karierën ose nisin sot studimet? Keni ndonjë këshill për të rinjtë? Shiko, unë do t'i thosha brezit më të vjetër. Duhet dim t'i motivojmë. Ata janë të shkëlqyer të rinjtë. Unë kam pas, janë të shkëlqyer, po i motivove. Ti i ke vëre ata djemë që kam unë. Po. Unë motivuan, për 6 muaj, unë se prisja, do. Nuk e prisja. Sinqerisht nuk e prisja. Jam mahnitur. Për 6 muaj, do. Duhet kemi ne njëre, atë sharmin që të dim që ti motivojmë. Ne, nuk kam lidi, nuk kam fajfare e linja. Ne emi të mbaruar, ne zdim të motivojmë, se emi të demotivuar vetë. A ka zgjidhje mbajtja e mjekve shqiptarë në Shqipëri? Që të mbrohemi nga kjo hemoragjie të mërshme? Duhet vetë shoqëria shqiptare ti motivojë mjekët. Do me thënë, është ndruar piramida. Mjekët janë në krye, po si ishë në krye, po nuk u ndjen mirë ata në shoqëri, thotë Shkodrani, kali shëndoshet nga vështrimi të Zotit. Iku kjo, s'kam faj, fara, ata nuk i shikoni Zotit. Është minuta e fundit, në qofë se unë kam lëndë një pytje pa përgjigj, pa bërë, ju mund të përgjigjën i vetë. Unë... I huroj kujdo shqiptare. Një vit të mbarë, ishala një ditë zgjohemi dhe kuptojmë që gjithse kush nga ne e ka fatin e të vetë në dorë. Ska lidhje as presioni, as shtrëngimi, në qofë se ne ndajmë mëndjen të bëjmë diçka të gjithë bënda vetës, kemi pak gjeni. Faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit. Këtu përfundon emisioni edhe për ditën e sotme. Miru pafshim.